Mendoj se është një dëshmi tronditëse e dështimit të shtetit në plotësimin e një nga detyrimet themelore që kanë raport me shtetasit e tij, sepse qytetarët e Republikës në mirëbesim i dorëzojnë autoriteteve publike informacione personale konfidenciale, të cilat qeveria mbi bazë të ligjit duhet të garantonte integritetin e tyre. Një pagë e lartë është 2500 herë më e lartë se një pagë e ulët. Çka është një dëshmi e qartë e tronditëse e shkallës tepër të lartë pabarazisë që ekziston. Pra ka nevojë për një auditim të standardeve të sigurisë, sigurisht që normalisht ne kemi një rrjet institucionesh ligjore që i përgjigjen për këtë çështje, kon Akshi, pra që është autoriteti i krijuar me ligj posaçërisht për këtë punë, që ka pas mjete financiare të bollshme dhe të jashtëzakonshme, që i ka shpenzuar mjetet pa transparencën minimale.